Evet, sesini şikayet edebilecek. Yalnız soğumak çok olmaz lan. Sekin abi bilmem. Sido ben düve de bunu yiyeceğiz bir adamı bu. Maşallah, maşallah. Oh, she brings you up to the... Doni digim fare nga ferma, digim ty. Digim. Ma tikim, tikim tam që i buke kësha lafin. Kena arte puna ma dopë se kur. Dëroni, dëroni, ka dhe për ju, dëroni, dëroni, dëroni. Ue keci, ue keci vëgjel. I bo punë ma shpet ku janë pak veta, 2-3 vetë. Po se s'ka në nevoj. Se je fokusum vetëm dhe puna. Kush vjen në punë, s'do me dalë një klip. Po e kena problem fare dhe i të prendën me bo. Dhe i të prendën se kena problem fare. Futu për e futu. Futu, futu bëna, futu, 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 futu. Kujdes. Up, up, up. Qatëso me lërë, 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 lërë. E, me hile, me hile. Hale, lërë, shore dhe bu. Njërë është, kështë shku dhe kjo vizë parë, po të shiqat bëjmë. Së në zirë të më lejma të bëjmë, si fol njëri të farë me goj. Si shkoj punë asë të mazdita? Valaj, do më thënë, ma shumë punë se lafe. Edhe bile si marën punë të ma shpetë kërje 2 veta, se ku shkojnë 6 veta, do të ngatrojnë, do të pengojnë. 100 mjerë më mjë dhe shpje fukarajtë, po tjetë që mos ketë dënimet, që mos kemi këtë dënimin të bëjmë vetëm mund e Dionisi punë 2 herë në ditë, a linja ty mos alvizni fare. Dhe i të prendën.